Edi Rama justifikohet për makinën luksoze të Erion Veliaj. Kryeministri Edi Rama I ka cilësuar gënjeshtra spektakolare lajmet e publikuara se kryebashkiaku I Tiranës Erion Veliaj ka blerë një makinë luksoze. Në bashkëbisedim me gazetarët, Rama deklaroi se kjo është një gënjeshtër fund e krye, sikurse shumë dhe shumë lajme të tjera, me të cilat disa media ushqejnë qytetarët shqiptar me informacione të pavërteta. Dita për mua prodhon më shumë gënjeshtra se sa të vërteta. Akuzohet kryetari I bashkisë se ka blerë një makinë luksi. Akuza merr then. Gjithë dynjaja fillon sham, ndërkohë që makina është e dikujt tjetër që e ka parkuar aty. Akuzohet mua se harxoj 730.000 euro në vit për avion. Akuza merr then. Fillojnë sharjet, gënjeshtrat funde krye. Pa brav fare. Këto janë lajme me të cilat po ushqehen qytetarët shqiptar. Ka thënë Rama.